Jemi brenda penthouse-it në qendër të qytetit në Vushtrri. Ky penthouse, të cilin do ja u tregojmë në detaje, i ka 131 metër katror hapësirë të brendshme dhe terasë i ka 113 metra. Në total, komplet vlerën, penthouse e ka shumë të volitshëm. Afër 900 euro për metër katror, apo në total çmimi është 160.000 euro. Penthouse-in do ju tregojmë çdo detaj. Këtu jemi në pjesën e qëndrimit ditor. Komplet penthouse është shumë pak i shfrytëzuar nga vetë pronari, për shkak që pronari jeton në mërgim dhe si të tillë për shkak të mos shfrytëzimit është tu desht edhe me e shit. Mund ta vreni komplet familjen, mund ta rahatoni në këtë super penthouse. Në anën tjetër e kemi kuzhinën komplet private. Kuzhina i ka të gjitha pajisjet, Kuzhinë mjaft e bukur dhe full privatësi në pregatitje të ushqimit. Këtu e kemi vendin për tryezarinë e bukës. Terasë, penthouse ka në dy balloret e këtij. Anën e kundërt nga perëndimi apo pamjen nga qyteti dhe këtu e kemi terasën ku e shohim komplet hyrjen e qytetit të Vushtrrisë nga pjesa e Prishtinës. Tani do të shkojmë të shohim edhe dhomat e gjumit, ku i kemi tri dhoma shumë të mëdha të gjumit. Përveç qëndrimit ditor që e pat, këtu e kemi qasjen për kuzhinë. Pastaj kemi banjën e madhe, e kemi depon, Këtu e kemi WC-n dhe tani përmes kësaj dere këtu e kemi korridorin tjetër ku komplet dhomat e gjumit i kemi private. Po fillojmë nga dhoma e çiftit. Kjo është dhoma e çiftit. Këtu e kemi garderobën, shtratin dhe banjon mbrenda. E veçanta e saj është që e kemi me dritare. Kjo është dhoma e dytë e gjumit, secilën dhomë ne e kemi pregadit me shtretër dopjo, ndërsa tani po futemi në dhomën e tretë të gjumit, secila prej dhomave dhe salloni ka dalje në terasën anësore e cila sheh prej qytetit. Tash do dalim ta shohim. Kjo është njëra terasë anësore, ku e sheh komplet pamjen Prej qytetit Prishtinës tu ardhë në drejtim të Vushtrrisë, është pamje e hapur dhe e papenguar të tri dhomat e gjumit, edhe qëndrimi ditor kanë dalje në këtë terasën anësore. Pamja është mahnitëse, mund ta vreni. Kjo është terasa e dytë. Në këtë terasë ki dalje nga kuzhina dhe qëndrimi ditor. Mund ta shfrytëzosh në çfarëdo forme. Nëse e mbulon me xhama, mund ta shfrytëzosh gjatë tërë vitit. Pamja mund ta vëresh. Është e hapur deri te kompleksi tjetër i kompanisë Ariani. Pamjen po ashtu e ki të hapun nga gjimnazi dhe shkolla Ali Kelmendi. Çmimin ua tregum 160.000 euro e bën tuajin komplet penthausin në detajet të cilat veç i prezantuam tani. Na telefononi dhe ejani e vendosuni në penthausin tuaj në qytetin e bukur të Vushtrrisë.